Според член 31.28. Сипас нени 30 një paragrafi 28 të ligjit të njëjtë, Komisioni Shtetëror Zgjedhor detyrohet që njëherë në muaj të rinovoj listën zgjedhore. Grom e pyet KSZ-n, pse e lëshon në publik listën zgjedhore të 1 dhjetorit 2015. Ku është lista e rinovuar për 1 janar, 1 shkurt dhe 1 mars? Pse KSZ e manipulon publikun? 1 februari, 1 mart.